Kush e kishte menduar, qepët e reja shërojnë këto probleme shëndetësore. Qepët e reja sugjerohen të konsumohen më shpesh pasi sipas ekspertëve dobitë e tyre ofrojnë edhe veti të panumërta. Bimët në fjalë janë të pasur me vitamina dhe minerale të cilat ndikojnë pozitivisht në organizëm dhe në trupin tonë në përgjithësi. Falë vetive antiinflamatore ato ndihmojnë në luftën kundër infeksioneve, stresit dhe lodhjes. Ja disa nga vetitë të tjera që ofrojnë qepët e reja. Shërojnë inflamacionin e fytit, zvogëlojnë enjtjet në këmbë dhe çlirojnë nga hundët e mbyllura. Ato janë një zgjidhje shumë e mirë ushqyese që mund të përfshihen pa frikë në gatimet tuaja të përditshme ose edhe në sallata të freskëta. Qepët e reja janë një zgjidhje shumë e mirë për të marrë mineralet e nevojshme për trupin dhe për t'i siguruar organizmit të gjithë elementët ushqyes që i ka të nevojshme gjatë kësaj periudhe. Vëmendje! Informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor.